shmendë së bashku duke kënduar këngën e tyre të re. Luizi dhe Kiara këndojnë këngën të titulluar Kiara, dhe sigurisht, siç e kemi bërë më dje dhe më përpara, i dedikohet totalisht Kiara Titos, dashurisë së tij që ka për Kiarën dhe që jeta i ndryshoi pasi ka njohur Kiara Titën dhe dashurinë e vërtetë që ato kanë për njëri tjetrin. Fakti është që ato kanë së bashku të dy edhe Santin e vogël, djaloshin të cilin Luizi nuk po e ndan pas vetes dhe që po e merr në çdo vend ku po shkon. Ata këndojnë të tërë së bashku këngën Kiara në meloditë të cilat ende nuk është publikuar, por me sa duket Luizi ka zgjedhur që të na jap një sekuencë të vogël duke na kënaqur zemrat me tingujt e këngës së re të tij.